Vrasja e kolumnistit Jamal Khashoggi nga agjentët saudit në Stambol çoi në rënje të lirë të marrëdhënies tashmë të tensionuar dhe të lëkundur midis Turqisë dhe Arabisë Saudite. Por duket se tani Turqia dhe Arabia Saudite po përfiqen të ndërtojnë një urdhë dhe vazhdojnë përpara. Në udhëtimin e tij të parë në Arabinë Saudite pas 5 vitesh, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan përqafoi princin e kurorës Muhammed bin Salman dhe piu kafe tradicionale arabe me mbretin Salman përpara një darke shtetërore dhe bisedimeve të drejtpërdrejta që u zhvilluan në orët e para të së premtes. Një vështrim në atë që mbështet afrimin midis dy fuqive muslimane sunite. Çfarë ndodhi kur marrëdhëniet u tendosën? Arabia Saudite nisi një embargo jo zyrtare ndaj eksporteve turke, duke frenuar në mënyrë dramatike rreth 5 miliard dollar në tregtin dypalshë. Mbretëria gjithashtu ndaloi përkohësisht telenovelat e egra të njohura turke që u dubluan arabisht të transmetoheshin në stacionet televizive satelitore të lidhura. Ato telenovela kishin ndihmuar në rritjen e ndikimit kulturor të Turqisë në të gjithë lindjen e mesme dhe të rrohoqën turizmin dhe investimet në Turqi nga shikuesit. Para vrasjes së Khashoggit, investimet saudite kishin arritur rreth 2 miliard dollar dhe investimet e Turqisë në Arabinë Saudite vlerësoheshin në rreth 660 milion dollar. Më shumë se 200 kompani turke operonin në vend, sipas Ministrisë së Jashtme të Turqisë. Një vit para vrasjes, qytetarët saudit kishin blerë më shumë se 3500 prona në Turqi. Cilat janë implikimet e tjera tani? Pas viteve të trazirave në të gjithë rajonin, grupi i vllazërisë muslimane është shtypur kryesisht nga shtetet autoritare. Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara Arabe janë edhe një herë më të shqetësuara për Iranin, i cili është duke u afruar drejt një marrëveshje bërthamore me SBA-t që mund të heqë sanksionet kryesore. Turqia dhe Irani, megjithse nuk janë rival, kanë konkurruar për pushtet në Siri dhe Irak, megjithse ruajnë marrëdhënie ekonomike dhe ndajnë një kufi. Lidhja e ngushtë e Turqisë me shtetet arabe të Gjirit mund të shtojë presionin mbi Iranin. Një zbutje mund të shpërndajë gjithashtu tensionet në Libi, ku janë zhvilluar betejë ndërmjet Emirateve të Bashkuara Arabe dhe Turqisë. Kjo mund të sjellë më tej një qasje më pragmatike të politikës së jashtme nga shtetet arabe të Gjirit dhe të ndihmojë në lehtësimin e izolimit diplomatik me cilin është përballur Turqia nga disa vende perëndimore. Megjithatë, mosbesimi është pothuajse i sigurt që do të shfaqet në sipërfaqe midis princit Muhammed dhe Erdogan. Çfarë synon Arabia Saudite? Ndryshimi i zemrës së Arabisë Saudite vjen ndërsa mbretëria kërkon të zgjerojë aleancat e saj në një kohë kur marrëdhëniet midis Riadit dhe Washingtonit janë të tensionuara. Përshtatur nga The Washington Post. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.